na janari sot nuk dihet se ku ka vajtur. E kuptoj. Qumshi shqiptar mendon që është më cilësor, më bio, më natyral se sa qumshti që vjen nga vendet e tjera të rajonit? Shumë herë më cilësor, më bio dhe më i freskët. Sa do të vinë nga Hungaria, të vinë do të paktën 24 orë qumshi. Dhe gati 2-3 metor përpunim këtu, 2-3 metor në Hungari, dhe më nga të vejnë a ferma të grumbullimi. Është, kuse këtu e kemë mund, u mollë tani dhe më nga për 10 minuta, ka vajtë fabrika, u përpunua dhe dolin treg. Gati për 20 orë ka dalë treg dhe më nga shqitër. Dashamir, ti ke kredi? Po kjo që ose nuk bëgjim këto biznese pa kredi. Ne nuk kemi, këtu dhe shteti ka kredi, po problemi është e kemi ma kredi për bërë investimet tila, po a madhe kredit duhet të prapë dhe ne që kemi investuar në të punë duhet marim sa lek. Po shtetit ka ndimuar, shtetit ka ndimuar ose privatin në i bashkëpunime, kam fjallin, ke patur në bështetit gjithë këto vite apo asë njëherë, ke qeni vetëm? Asë njëherë, asë me privatin, asë me shtetit, to e a financat e tona faktisht me kredi, me situatat problematike që i pasur, po gjithmonë jemi munduar të nga që ne të bëjmë diçka më të mirë për vendin, për konsumatorin dhe për veten tonë. Po ja që të vjen dita për vendin që ne nga vlerëson njëri dhe është shumë e vështirë. Me gjitha të, po, pak njërë. E kuptoj, me gjitha të ti ke zgjedhur që ta derdhësh qumshin dhe mos e shesësh. Po, të kanë thënë që nuk do ta marim qumshtin, apo të kanë thënë që ky është çmimi dhe ose bëjmë bashkëpunim ose? Mua më kanë thënë që ne me këtë çmim do ta marim qumshin, unë shenjë revolte me 20 lektor të tjerë, po, ka vendosur që unë mos ta dorëzojmë qumshin. E kuptoj. Dhe në shenjë proteste edhe kemi derdhur. Sa ditë do zgjas kjo protest, keni menduar se sot keni edhe një protest në orën 12. Dhe kjo protesta, Flori, ju pyeti pak më përpara, ju pyeti, kjo është një lloj proteste për shtetin, është një protest për privatin? Është për të dyja palët, është për të dyja, dhe për privatin dhe për shtetin. Privatin duhet të menaxhoj pjesën tonë të parën, pasaj të vetë marrë qumësht në Hungari edhe 20 cent me 20 lek më shtrejnë da ne, kurse shtetin duhet në rëhyre politika dhe tia, këtë të në subvencionoj neve si blektor të në krasoj me rajonin, pasaj të shikoj. Shqy që ju do protestoni, do të aderdi dhe në vazhdim, pra jo vetëm sot, sepse sot keni proteste, ne thash. Në qofë se ne nuk kemi një bashkëpunim, një...